Dhe vazhdojmë me Bonën. Me Tirancën. Do ndjekim një video mesazh. Një video mesazh surprizë. Jam kurioze. Jam kurioze. A mund do mbroni prapë me qenë? Jo. Un i jam përmbajtur premtimit që të bëra. Nëse që nuk kanë faj. Jo, jo. Ato janë ne mi njerëz, është njerëzore. Se është bëj shaka, të del diçka nga shpirti. Është një video mesazh i bukur, ka brenda dashamirësi, dashuri dhe gjëra që realisht ti i meriton. Në të gjithë dimensionin e asaj që je, të Valbonës si artiste, të Valbonës si nën, të Valbonës si kolege, si shoqe, si mike, të Valbonës si publiku e një tashmë në gjithë detajet e jetës saj. E ndjekim. Bona e dashur, më falë se jam rëmuj edhe me roba, jam rëmuj kështu dhe me pamje. Gjithsesi, unë ajo që dojë të thosha është që ti e një shëmbull shumë e fort, një grua e shumë të fort, që vetëm nënat që rrisin fëmijë vetëm të kuptojnë ty. Të kam shumë gjanë, unë jam rritur me muzikën të ndë, këtë ta kam thënë, dhe gjithmonë bëja prova para pasqyrës që të bëja televizja në Belit, kështu që bëje ti në çdo këngë që publikoje. Kështu që të dua shumë fort, uroj më të mirat e kësaj bote për ty dhe për dy yjet e tu. Djolë ne kemi pasur edhe në program, ka qenë në sezonin e dytë, ka mrekulluar publikun me forcën e saj. Një femër fisnike e fort, e përgëzoje. Një femër që vërtet duhet përgëzuar për atë forcë që ka për të rritur dhe edukuar vajzat e saj. Jam falënderuese, ne kemi bashkëjetuar në shtëpinë më të famshme Big Brother dhe aty arrita ta njoh zemrën e saj shumë të madhe, emocionin. Diola të dua shumë. Qof gjithmonë nëna më e lumtur afër vajzave dhe ëngjëve tu. Të përqafoj. Bukur, asa shumë mesazhe, asa shumë puthje ke dhënë sot, Valbon.